Vazhdojmë tani me pregatit janë, fillimisht në njën më të modhe, unë kam shtuar 500 gram mishëvici të bluar dhe këtë drejk po e bëjt përshtachme dikon për 6 persona. Nëse ju bëjë nevojitet më tepër, mund që t'i dyfishoni të gjitha masat që unë po i përdor gjatë prezentimit të kësaj recite. Të mishë, fillimisht, do të shtojmë një qep për në rinde. Shtojmë edhe 3 lukë qile, thërmia buke, thërmia të bukës gjithmonë e bëjnë më të shishme mishin dhe qoftet. Një vez të plot, veza do e lidh brumin, një luk qaj me kryp, një luk kafeja, piper të kuq. Gjithmon të qoftet shtoj huder, por unë preferoj që shtoj huder pluhur. Si dhe piper të zi. Tani vazhdojmë që ma të duarve të ngjeshim mirë brumin, sa më shumë ngjeshim qoftet, aq më të mira do të na bëhen, dhe vazhdojmë njëherë, i shtypim në këtë mënyrë të gjitha produktet që i kemi shtuar në rinda. Unë do të ngjesh dikon për 5 minuta. Brumi i qofteve është gati, dhe nëse keni kohë dhe keni dëshirë, mund që të pregatit një brumi një natë më herët dhe të ruani në frigorifer, dhe ditën e nesër me keni gati. Tani marim një tepsi dhe sot këtë qofte do t'i pjekim. Shtojmë në fund të tepsis pak vaj, dhe vazhdojmë që t'ju japim formën qofteve dhe t'i rendisim në tepsi. Unë këtë kam shtuar pak më tepër vaj dhe do t'man nga vaj për t'i bërë duart që mos të më ngjitet brumi për duart kur t'ja japim formën. Vazhdojmë kështu e pregatisim tërë brumin e qofteve. Dhe kështu duken gjitha qoftet pasi kemi renditur në tepsi për pjekje dhe si për do t'ju shtojmë edhe pak vaj që t'na skuqen mirë. Vazhdojmë tani i pjekim në 220 grad, 20-25 minuta, ndërkohë që qoftet janë duke u pjekur, ne do të pregatisim salcën. Vazhdojmë tani me pregatitjen e salcës, përse i marim një enë më të madhe, dhe fillimisht në brinda do të shtojmë 180 gram salcë kosi, ajk, shmand, pavlak, në vindin të ndryshme me imrat të ndryshme. Vazhdojmë që mrejnë dhe të shtojmë 200 ml krem kuzhine, unë zakonisht e përdor këtë që shënon hopla. Dhe në fund do të shtojmë edhe kashkaval të bërë në rinda, dikun 70 gram kashkaval të grimcuar imat. Dhe ju garantoj se kjo me të vëtit është salca më e mirë që keni pravun të njëherë. Shtojmë të për zi, pak majdanos. Unë e kam kështu të ngrirë, më qëtoni edhe të freskët, dhe pak kryp. Përzi e mirë tani, që të gjitha produktet që i kemi shtuar mrenda, të lidhen dhe bëhen bashkë, dhe po presim për qoftet që të dalin nga fura. Dhe në fund fare, të salca, shtojmë edhe 100 ml ujë, ose një gotë qaj, të mbushur me ujë, dhe vazhdojmë të një përzijem edhe një herë të fundit. Dhe tani si për qofteve të pjekura, vazhdojmë të shtojmë salcën. Tani rikthejmë në furë, vetëm edhe për 10 minuta tjera. Dhe tani më qoftet janë gati, do të vazhdojmë që t'i shërbejmë për një drekë të shpejt, të shishme dhe ekonomike. Të dashur miq, në këto momente, pjata është gati dhe vazhdojmë që t'a shijojmë. Dhe në video në radhës, mbetini të përshënditur nga unë.